Një zjarë që paraprakisht dyshohet se ishte i shëllimshëm, u shfaq të dielën në pyllin e sodës në Vlorë. Të ndihmuara nga era, flakët u përhapën me shpejtësi, duke përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme me barishte, ndërsa preku edhe pishat. Për të vënë zjarrin në kontroll, krahas së 10 forcave zjarfikse me 2 makina, u angazhuan edhe banorët e zonës. Në patos, një zjarr u shfaq në afërsi të një pusi nafte në fshatin Kuqar, ku situata u vënë në kontroll pa e rrezikuar. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes së Vatra Aktive, zjarri kishte në 6 bashki të vendit dhe situata mbetet më problematike në veri. Maja e runës në Kukës vazhdon të digjet tashmë prej më shumë se 2 javësh, ndërsa puna nga toka dhe ndërhyrjet nga eri me helikopterin holandez nuk po japin efektin e pritur. Zjarri në parkun Korab Koritnik është izoluar plotësisht, ndërsa situata është nën monitorim. Vatrat në thirr dhe katun të vjetër dhe thirr të mirëditës janë nën kontroll dhe nuk paraqesin rrezik për banesat, ashtu sikurse zjarret ende aktiv në malësi të madhe, fush arës dhe dibër.